Ju përshëndes të gjithëve të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë të emisionit të Start, ku edhe këtë të premte sillim tek ju gjëra shumë të bukura dhe me vlerë. Dhe me vlerë duke qenë se do të flasim për një ndër shkrimtarët mjeshtra të gjuhës shqipe, atë të cilin nuk mund ta harrojmë dot sepse është vepra e tij e cila vazhdon të jetojë. Do të flasim për ndërmjedën dhe ditët e mjedës dhe kam kënaqësinë të kem në studio Dominic Kukgjinin. Mirëmëngjes dhe faleminderit që jeni sot me ne. Mirëmëngjesi. Është kënaqësi që e pranuat ftesën tonë për të folur për një personalitet siç ishte Mjeda, edhe për të folur për këtë figurë e cila i ka dhënë shumë letërsisë shqiptare. Patjetër është gjithherë kënaqësi të flitet për poetin Mjeda dhe për shkrimtarët e tjerë, për poetë të tjerë, dhe të fillohet, si më thonë, edhe mëngjesi kaqmarr, sepse kur flasim për këto figura, faktikisht kemi shumë çka të marrim nga këto dhe të mësojmë. Dhe në radhë të parë të mësojmë të jemi edhe më të edukuar, më të sjellshëm, më të mirë, dhe nga ajo atë vinë dhe rezultate tjera dhe jetësore. Kështu që kur fillon dita me këto lloj temash, besoj që vetëm çka u bën mirë njerëzve se sa të filloj me gjërat e tjera të shtushme ngaherë që fillojnë me mëngjes ose tema që janë përditshme, që të cilat nështë të banë edhe ngarkesë për qytetarët. Keni shumë të drejtë. Kështu që ndërmjeda është një rilindas i vonshëm, kështu e quaj unë, dhe me të drejtë e quaj, sepse rilinda shqiptare ajo ka filluar nga vitet 1800, po themi 55-60, por ka vazhduar dhe është për shumë kohë të gjatë. Dhe në radhën e tyre është dhe poeti ndërmjeda, i cili ka lënë gjurmë të pashlyeshme në kulturën shqiptare, pra në kulturën e përgjithësi. Sepse Mjeda, them në kulturën shqiptare, sepse ai faktikisht është marrë me shumë fusha të ndryshme, ne ato njohim ose kemi mësuar vetëm si poet, por faktikisht ai është marrë me fusha të gjithanshme. Dhe në disa prej tyre ka pas mjaft sukses dhe ka lënë gjurmë të dukshme, po themi në historinë e kombit tonë. Ndërmjeda e ka lindur në Shkodër, në fakt edhe pse ka mbiemrin Mjeda, e ka lindur në vitin 1866 dhe normalisht ka vdekur pikërisht edhe në Shkodër në vitin 1937. Thash që e ka mbiemrin Mjeda për arsye se prind e tij janë ul nga kryqëzimi i Pukës në afërsi të Shkodrës, siç ishte fshati i sotshëm Mjeda, dhe nga qëndrimi i prindit aty faktikisht e kanë marrë dhe mbiemrin dhe atë e ka ruajt dhe e ka trashëguar, po themi edhe në kohën rinore dhe në kohën e mëvonshme. Por ai si fëmijë faktikisht ka lind në Shkodër, edhe pse e mban atë mbiemrin. Kështu që ai ka qenë fëmiu i parë dhe pastaj pas tij ka qenë dhe Lazar Mjeda, i cili është një figurë mjaft interesante dhe është shumë e rëndësishme edhe për historinë e popullit shqiptar. Dhe me qenë se ai personalitet nuk është studiuar sa duhet, por kohë të fundit ka që janë marrë edhe me jetën e tij dhe delsa ai ka qenë faktikisht prapaskena e shumë aktiviteteve, shumë botimeve të ndryshme të cilat janë zhvilluar gjatë kohës së poetit Mjeda, ka qenë ai duke i nxitur edhe si organizator në një farë mënyrë, duke financuar, duke stimuluar dhe të tjera. Kështu që në këtë drejtim mund të them se Mjeda si fëmia më i madhi, ai disi i lidhun edhe me në atë kohë me shoqërinë jezuite, ai ishte përcaktuar që ta merrë një rrugë e cila ishte pak sa po themi e veçantë për kohën, për arsye se me siguri e ama e tij Lukeja ka menduar që ta ketë fëmijën e parë, ta ketë vetja, të jetojë së bashku me te. Por ai e zgjodhi një rrugë tjetër dhe faktikisht mori drejtimin e një bariu që të batë një bari shpirtënor. Dhe pikërisht nga
shoqënia jezuite pra nga Shkoda në vitin 1880 ai u dërgue në studime për në disa qendra të Evropës. Sepse jezuitët faktikisht ata i dërgonin kandidatë vetë nga një vend në një vend tjetër, duke marrë njohuri të ndryshme, duke njohur në mënyrë që formimi të ishte më i plot. Formimi të jetë edhe sa më i plot, pra sa më i gjithanshëm. Kështu që ai kaloi në radhë e parë, kaloi disa, po themi, përgatitje, kurse përgatitore në Francë, dhe pastaj kaloi në Spanjë, nga Spanja, pastaj është rikthye në, po themi, në pjesë në veri të Italisë, siç ishte Kraljevica ose Portore në atë kohë o quajt, dhe mandej ka vazhduar përsëri në disa qytete të Italisë. Do thotë se gjithë kohën studimore ka kaluar jashtë. Dhe për të përfunduar studimet e tij, për të përfunduar në Krakova të Polenisë. Dhe aty faktikisht është shëgruar përmeshtar në vitin 1895. Dhe kështu poeti ndërmjeda pas një qëndrimi të shumë kohësh, po themi afër 20 vjeçar, ai përsëri kthehet në Shqipëri. Në Shqipëri nga këtu ku e kishte lanë që ishte në nëbrinë osmane, e gjeti përsëri të rubruar atë dheun. Fatkeqësisht. Gjatë asaj kohe, faktikisht ndërmjeda gjatë gjithë kohës sa ishte jashtë në përqendet e ndryshme Evropës, duke thithur dhe kulturën, traditën, historinë, letërsinë e tjera evropiane, ai gjatë asaj kohe veç ka filluar të merret me poezi, ka filluar të përkthej poezi. Që në këtë drejtim, unë them se poeti ndërmjeda ka qenë një talent i lindur. Talent i lindur, të cilin atë talent ai ka mundur ta zhvillojë në atë kohë fatbarësisht, duke shkuar ke jezuitët të një shoqëri e cila gjendet brenda kishës katolike dhe e cila ka pas si destinim të merrej vetëm me zhvillimin e arsimit, krahasim me urdhat e tjerë brenda kishës, siç kanë qenë franciskanët ose janë edhe sot, që janë marrë me jetën sociale, ose kanë qenë salezianë që janë marrë me edukatën rinore e tjere. Kështu që ndërmjeta faktikisht të shoqëria jezuite kishte gjetë veten shumë mënyrë të plot, shumë, se themi, kishte gjetë veten që të formohej sa ma mirë dhe t'i gërsheton atë kulturën, po themi, të pakt që ishte zhvilluar në Shqipëri, t'a gërsheton me atë evropiane. Dhe faktikisht kjo ka ndodhur. Kështu që besoj që në këtë drejtim duhet edhe nështë të vazhdohet biseda. Absolutisht, po. Sigurisht. Ndërkohë që me lejen tuaj do të shkëputemi për pak çaste publicitet, pjesë e panelit në studio do të jetë edhe profesori i nderuar Alfred Çapaliku. Kompleksi turistik Velipoja Grande Europa Resort. Giganti i bregdetit shqiptar i rrethuar nga deti dhe pylli. Oksigjeni mjaftueshëm për të shijuar pushimet tuaja. Bëjni tuaja standardet më të mira europiane, me mundësi pafund për të pushuar, por edhe për të ndërtuar biznes. Apartamente, pishina, ambiente sportive, parkim, dyqane, restorante. Një qytet i ri modern. Bëhu blerës i zgjuar duke bërë zgjedhjen i pari. Velipoja Grande Europa Resort, e ardhmja e turizmit shqiptar, projekt Maramendës, vullosur nga cilësia, perle krijuar nga dora e njeriut dhe vetë natyra. Ashtu që Po ndishtë Emisioni Start dhe flasim sot për ndërmjedën, për ditët e mjedës, në është bashkuar tashmë në studio profesori nderuar Alfred Çapaliku. Mirëmëngjes profesor. Mirëmëngjes. Faleminderit që jeni bërë pjesë e këtij paneli. Krejtësi është e gjitha jona. Çfarë mund të themi për mjedën, për këtë personalitet të letrave shqipe? Mendoj që emri i mjedës është kaq i madh
Sa nuk mund ta zënë dot korniza një emisioni televiziv. Nuk mund ta zënë dot korniza një sesioni shkencor. Por mund ta zëj ndoshta një libër. Një libër për mjetën. Ose ndryshe, një vërmitari për mjetën. Ose ndryshe, një film për mjetën. Atëherë, problemi shtrohet ndryshe, sepse kur bëjmë një film dokumentar për mjetën dhe ne e kemi një tillë në saje të Dominikës, i cili ka bërë dhe gjirimin, deri diku dhe skenarin, megjithëse skenari në pjesën më të madhe është nga mentor Shuku, i cili kushtoi jetën mjetës. Pra kur është fjala për film, ne mund ta shohim mjetën poliedrik, që do të thotë në të gjitha aspektet e jetës tij, ku çuditërisht elementi fetar luan një rol, por nuk është roli kryesor. Sepse mjeta, përveç që ishte njëri ekleziastik para kishës, ishte njëri i popullit. Për të treguar këtë, unë do t'jap vetëm një shembull. Me kënaqësi e dëgjoj. Ndoshta shembulli i fundit i jetës mjetës. Momenti i vdekjes. Në momentin kur mjeta vdes, me datën 1 gusht të vitit i 1937, kisha jezuita, ashtu siç kishte bërë me gjithë klerikët e tjerë, pa përjashtim, vendosi që të gjitha ceremonitë mortorit të bënte në kishën jezuite dhe kisha atë ditë u vesh me zeza, që do të thotë majti zi, majti pikëllim për mjetën. Por çuditërisht rinia shkodrane nuk u pajtua me një vendim të tillë rigoroz, bëri një person kaq të madh, sa mjeta i madh, tashmë i rrethuar me kurora lavdie dhe me kurora funebre, u shëtit në për të gjitha rrugët e Shkodrës, duke u majtur në dorë arkivoli i tij nga rinia shkodrane, dhe masi u ban ndërimi popullor i jashtëzakonshëm, ndoshta i krahasuar me katafalkun e kishës e fishtës me 30 dhjetor të vitit 1940, pastaj u risodh edhe një herë aty ku kishte vendi. Pse e dhash këtë shembull? E dhash këtë shembull për të treguar sepse janë bërë shumë përpjekje serioze që vepra e mjetës të jetë gati prodhim i gatshëm për të studiuar nga nxënësit, nga mësuesit e këtyre nxënësve, mësuesve letërsisë, nga studentët, nga mësuesit e këtyre studentëve pedagogët dhe nga kritikët apo studiuesit e merfill shkencor nga Akademia e Shkencave. Dhe kjo punë bë fillimisht nga Mark Gurakuqi, i cili mlolli veprën e mjetës dhe i cili bëri një studim monografik mjaft mirë për kohën, kushtuar mjetës. I dyti, i cili bëri një vepër të tillë shumë të vlefshme, ishte studiuesi Rinush Idrizi, i cili gjithashtu e mlolli jetën e mjetës, e interpretoi atë dhe nguli kam edhe një herë për kohën kur butua, kemi parasysh libri u butua në kohën e monizmit, ishte një libër i jashtëzakonshëm, sepse ishte shumë i guximshëm. Thynte disa tabu, të cilat koha nuk i lejonte. Pastaj erdhi studiuesi mentor Shuku, i cili i kushtoi gjithë jetën mjetës dhe për fat mirë tashmë në demokraci arriti të botonte një libër me 11 vëllime, më duket Dominik me 12. 12 vëllime, goxha. Pra kemi të bëjmë me një dyzinë veprash kushtuar mjetës. Ky libër, ose më mirë thënë kjo enciklopedi mjediane, është kaq skrupuloze sa çdo studius, çdo interesuar për mjetën, për çfarë do që të ketë nevojë, do ta gjejë të gatshme, duke i marrë vitet e mjetës nga vitet e fëminisë, tek vitet e rinisë, tek vitet e burrnisë dhe pastaj në vitet kur unë plak. Karakteristike mjetës si personalitet, unë përmenda por fjalën poliedrik, që do të thënë shumë planësh. Karakteristike mjetës është kjo, që është arkitekt i gegnishtes. Ai ka qenë një drejtues i një shoqërie e cila shtypte libra, por kur erdhi puna në kongresin e manastirit për të vendosur alfabetin e gjuhës shqipe, ai heq dorë nga alfabeti i tij dhe përqafon alfabetin e mbar shqiptar me 36 shkronja që kemi sot. Pra është një gest, do të thojë unë, tepër patriotik, të shkapërzesh mi vetën tënde, mi vjarsha që ke shkruar gjëra në atë kohë, mi punët që ke shkruar gjëra në atë kohë, dhe të përqafosh një diçka kombëtare siç ishte alfabeti ynë me cilën jemi rritur dhe jemi bërë ditur.
Karakteristikë e mjedës tjetër, duke qenë pra arkitekt i Gërgrishtes, është i vetmi poet shqiptar, i cili ka studime gjuhësore. Asnjë poet. Po marrim poet fare të mëdhenj, po marrim Naim Frashin apo Dritë Ragollin. Po marrim Filip Shiroken apo Gjergj Fishten dhe Ismail Kadaren, asnjëri për këtyre që sapo përmenda nuk ka një shkrim të vetëm gjuhësor, studim gjuhësor. Mjeda ka 3 të tillë. Dhe kjo tregon pra, që ai vlerëson të gjuhën si një mjet të artë për të shprehur një mendim të jashtëzakonshëm. Karakteristikë e mjedës është që Gërgrishten e bëri të tingëlloi, i dha muzikalitet. Me 10 herë, apo ndoshta me 100 herë, kam thënë me vete ku e mori muzikalitetin mjeda. Dhe më në fund, tek libri Çukut zbulova. Kur ishte në Kremonat Italis, ai kishte qenë mësues muzike. Pra jo mësues letërsie. Interesant. Mjafton ky fakt për të kuptuar që mjeda, tingëllimin e tij e ka edhe nga natyra, nga nëna vet, por ama e ka edhe nga studimet, dhe unë mendoj nga i ka ardhur kjo muzikë. Muzika i ka ardhur atij jo ndoshta nga studimi i këngës popullore, po nga studimi i muzikës liturgjike i këngës gregoriane, që është dashur për nevojat kishtare. Megjithatë, kur është fjala për poezinë, nuk ka rëndësi nga vjen muzika. E rëndësishme është që 7 notat e pentagramit shkrihen me 36 garmat e alfabetit. Dhe kjo është gjë shumë e bukur në fakt. Dominik, ju keni kushtuar një sër veprash, i keni kushtuar kohën e jetës tuaj kësaj figure të lartë për të cilën folëm deri tani dhe keni sjell ndoshta kështu një imazh akoma më të gjallë të mjedës. A mund të na flisni pak, ju lutem, qoftë edhe për filmin dokumentar cilin keni realizuar, por qoftë edhe për të tjera vepra? Po, unë faktikisht jam munduar të vazhdoj atë çfarë të tjerë të kanë filluar ose kanë bërë për poetin mjeda. Të ecësh në këtë rrugë. Po, patjetër, sidomos ta personat të cilat i përmeni dhe profesor Alfredi, dhe për fat të mirë unë jam gjendur në familjen e Kuklit vitin 2007 dhe pikërisht aty mësova se ka qëndruar poeti mjeda, sepse përpara nuk e dija. Dhe mësova se aty janë 2 objektet e tij, të cilat ai faktikisht i ka krijuar, ai ka projektuar, sepse ndër tjera poeti mjeda po se ka qenë projektues ose hartues i shumë gjanave, të cilat foli profesori dhe të tjera që thonë tek janë zbuluar tek libri i Mentor Çukut, ai është marrë dhe me arkitekturë. Do thot, ai ka projektuar kishën dhe shtëpinë në Kukull dhe pastaj ka projektuar dhe disa kishat e tjera, ndërto ka qenë dhe ajo kisha e Rusit në Shkodër bashkë me atë Gjergj Fishten dhe inxhinier ka qenë Idromeno. Kështu që mandej ka dhe objektet e tjera që ai ka projektuar. Kështu që unë gjendem në një vend shumë pak të njohur, ndoshta si ambient, por shumë domethënës. Këtu nisi ndoshta dhe ajo dëshira për të marrë me këtë figurë? Aty ka jetuar poeti mjeda për 30 vite me radhë. Dhe faktikisht ajo qendër është shumë tjetër e rëndësishme, kombëtare, për me vlerë kombëtare, për arsye se aty janë shkruar dhe rishkruar dhe plotësuar gjitha veprat e tina. Pra, çdo gjë që ai ka krijuar derisa ishte student, qoftë në Kierit e Italisë, pra afër Torinos në Itali, qoftë gjatë kohës në Kremonës, qoftë poezi të ndryshme që i ka bërë edhe kur ishte në Krakow, sepse aty është faktikisht është shkruar dhe gjuha shqipe, poezia gjuha shqipe, kushtuar Majerit, qoftë poezitë e tjera derisa ishte në Kralevicë, Portore, Vllavrasi që ishte një përkthim i poezive dhe të tjera, me gjitha faktikisht mjeda në këtë qendër është marrë, sepse ka ardhur aty të punojë nga viti 1906 dhe deri në 37. Edhe pse gjatë 3 viteve të fundit ai banon të Shkodër, sidoqoftë ai mante titullin e familjarit të Kuklit dhe kujdesoi për atë vend. Kështu që duke parë se këtu çdo gjë është zhvilluar rreth këtij personaliteti, po them shumë plan, siç tha dhe profesori, duke parë se këtu është marrë dhe me aktivitete të tjera, po themi edhe politike, sepse ka qenë dhe deputet në 2 licitacione, 1920 dhe 24, pastaj këtu ka luajtur rolin e një diplomati, sepse ai ishte njëri i besueshëm i Austro-Hungarisë, i cili ndërmjetësonte mes Austro-Hungarisë dhe
po themi këtë shqiptarve që ishin në atë kohë, hala ishin në Rubrinë Osmane, dhe vëmëtajt e tjera që është marrë edhe qoftë si muzikant, edhe qoftë si ai i cili është marrë dhe me mësimet e ndryshme duke mësuar banor të mësojnë, të punojnë bukën, të punojnë tokën, do thotë të merren me bujqësi, sepse ka sjell dhe vepra vegla bujqësore ka sjell për Austro-Hungarisë në atë kohë, ka sjell në Kukull për të mësuar njerëzit e tjera. Do thotë vepra çdo gjë rreth mjedis është zhvilluar në Kukull. Për të edhe ai vend disi kur njeriu shkon atje, po sidomos edhe për mua disi emocionohet, sepse aty gjendet shtëpia e tij, ku ai ka banuar, aty gjendet dhoma e tij, aty gjendet tryeza e tij, në cilën janë shkruar gjitha dhe rishkruar të gjitha vepra, aty gjendet edhe kisha aty ku ai është lutur, sepse për poetin ka qenë shumë e rëndësishme frymëzimi që kanë qenë frymëzimet hyjnore, frymëzimet muzat, nga vinë muzat nuk vinë dikun nga një ambient, po themi kështu qytetar, ma tepër vinë nga një ambient i izoluar, nga një ambient natyror, nga një ambient ku njeriu e gjen veten dhe e gjen dhe hyun, pra gjen Zotin, sepse duhet thënë që gjithë këta poet ose shkrimtar që kanë klerik, disa mundon nështë të thonë variantet ndryshme se ata jo, andaj kënej ma pak ka qenë fetar, andaj shukja, në atë kohë nuk ka pas ateizm. Në atë kohë s'ka mujtë imagjinohet njeriu tjetë ateist. Si të shkjo moda e sotme. Po, mandej në atë kohë materializmi ka qenë për hapër, por jo ateizmi në kuptimin e saj. Kështu që ti je fetar në atë kohë ka qenë një gjë pozitive, një gjë frymëzuese, një gjë shumë e dobishme për njeriu, siç është dhe sot. Në kohën e sotshme, një gjë e tillë. Tjetër është përcaktimet që banë njerëzit andaj këndej, po flas në kuptimin e përgjithshëm. Ti je njëri që i beson asaj makulmorjes. Ajo është një gjë që duhet ta ketë çdo njeri për ta pasuruar veten, për të ndihmuar vetes. Kështu që ka qenë dhe kisha, dhe kështu që këto objekte duke parë se ishin gjëra të keqe, sepse gjatë kohës komunizmit kisha ka qenë vatër kulture, ka qenë depo ushtarake, vend grumullimi e tjera ka qenë ndamtume, dhe në anën tjetër gjithashtu dhe shtëpia e poetit Mjeda edhe ka qenë ndamtume për arsye se kanë jetuar banorët e fshatit atje, dhe për një kohë caktuar një dhomë ka qenë shtëpi muze, sepse poeti Mjeda edhe në kohën e komunizmit ai është studiue, ndoshta me kufizime, por është studiue në kuptimin letrar, në kuptimin poetik, është studiue sepse ai është liriku më i madh shqiptar dhe letërsia shqipe kishte mbetë e cunguar pa te. Për këtë arsye është studiuar Mjeda. Kështu që në këtë drejtim ka qenë dhe i ndërtuar një dhomë kushtuar pra poetit Mjeda, një dhomë, një tip muze. Dhe ai muze normalisht në vitet 90 ka qenë i shkatruar, disa objekte që kanë qenë atje janë sjellë në Shkodër. Kështu që në kohën kur unë shkova atje dhe çdo gjë faktikisht ishte e zbehtë, ishte e lodhur. Dhe kështu që mora atë iniciativën me i restaurua të dy objektet dhe 2012 kam arrit me restaurua kishën, pastaj ambientin rreth rrotull dhe me ndërtuar shtatoren e poetit Mjeda. Kështu që është një shtatore gjigante, mund të them që ja kanë zëlidhë qytete të mëdha, po themi në Shqipëri dhe më gjerë, dhe është vepër e projektuar nga Sadik Spahiu, një skulptor nga Shkodran, por që punon në Tiranë, pra është nga Shkodra punon në Tiranë, dhe kështu që është arrit të bëhet një ambient mjaft i këndshëm aty. Një qendër pelegrinazhi kështu është kthyer. Dhe faktikisht është qendër pelegrinazhi sepse ne kemi filluar dhe të zhvillojmë aty dhe ditë e Mjedës nga viti 2011. Dhe çdo vit kemi organizuar takimet, qoftë për vdekjen e poetit Mjeda, që është me një gusht, qoftë edhe duke kremtuar dhe datëlindjen e tij. Kështu që këto dy faktikisht data gjithherë janë festuar nga qendra ndër Mjeda dhe ku kanë ardhur studiues të ndryshëm, kanë ardhur poetë të ndryshëm, shkrimtarë, skulptorë, diplomatë të ndryshëm kem pas, kanë ardhur nxënës të ndryshëm të shkollave nga Tirana, kanë ardhur shkollat për rreth rrotull. Kështu që është bërë një vend faktikisht i ndërkombëtarizuar,
Sepse kanë ardhe dhe njerëz të huaj, kanë ardhe diplomat të huaj, studentë nga Austria, kam pas rastin që kam përcjell, do thonë kam pritë përcjell e tjerë. Kështu që Albani vend mjaft i përshtatshëm për ta kujtuar veprën dhe jetën dhe veprën e poetit Ndërmjeda. Profesor, si kujtohet sot Mjeda dhe sa është ai i vlefshëm në ditët tona kur duhet ndoshta të kthejmë pa kokën pas dhe të mendojmë për ata realitet që ai pasqyronte në veprën e tij që në atë kohë? Duke vazhduar drejt për drejt mendimin e Dominikës dhe duke dashur të njëjtën kohë të përgjigjem drejt për drejt pyetjes suaj, vere me kënaqësi se në Shqipëri, jo vetëm Shkodër, por në Shqipëri punon më në fund javë përpara. Në çfarë kuptimi? Në kuptimin e përkujtimit serioz, të disa figurave serioze. Kështu për shembull në Gjirokastër është një qendër kulturore për Eqrem Çaben dhe për Musine Kokalarin. Është ngritur shtëpia Ismail Kaderes për zgjallje. Kjo ka një vlerë tepër të madhe. Pra shkrimtari nuk pritet për me vdek, shkrimtari është gjallë, shkrimtari është mesnesh, shkrimtari shkruan, dhe ndërkohë shteti do të thojë unë, apo qyteti, apo ministria, pa rëndësi ka asikush, kujtohet që të përfundoj shtëpinë e shkrimtarit dhe ta bëj objekt pelegrinazhi. Në Shkodër ndodhen, për mendimin tim, dy gjëra. Njëra do të them, jo e mirë, tjetra shumë e mirë. U zhduk nga harta kulturore shtëpia Luigjë Gurakuqit. U zhduk nga harta kulturore e Shkodër shtëpia Migjenit, për 1001 arsye. Paramata eksponate të rujtëra, qoftë nga Migjeni, qoftë nga Luigjë Gurakuqi, nuk ka hije të rrinë me një cep muzeumit Shkodrës. Por shteti duhet të investoj dhe aty pranë, në pamundësi që t'i bëj edhe njëherë si që kanë qenë, aty pranë, të krijoj një shtëpi muze, qoftë për Gurakuqin, qoftë për Migjenin, sepse janë figura me të vërtet me cilin Shkodra krenohet një lloj si me Mjedën. Nuk do të thoje as më pak, as më shumë. Janë figura gjigande. Ajo që lidh për mendimin tim disa shkrimtar është që cilësia atyre është sasi. Kemi Migjenin me një libër, dhe është një ndër shkrimtarët me model që ka letërsia shqipe. Kemi Mjedën me një libër, kam fjalën për libër poetik. Dhe përsëri, kemi shkrimtarë të tjerë si Filip Sheroka, të cilët gjithashtu kanë vetëm një libër. Ka dhe shkrimtarë tjerë pastaj që kanë shumë libra. Ajo që e dallon Mjedën nga këto shkrimtarë që kanë një libër, që e dallon nga Migjeni apo që e dallon edhe nga Filip Sheroka, është se Mjeda është lideri, udhëheqësi i shkollës letrare të Shkodrës të jezuitëve. Siç ishte Fishta në anën tjetër, lider, udhëheqës para i shkollës franceskane. Pa kombinimin e këtyre dy shkollave, ne nuk mund të flasim për letërsi të mirëfillt, për poezi të mirëfillt, për dramaturgji të mirëfillt, për komedi të mirëfillt, në vitet 30, në vitet 40, gjithë ky kontribut para i shkollës franceskane dhe i shkollës jezuite gërshëtohet nëpërmjet Mjedës dhe nëpërmjet Fishtës. Për fat, Mjeda ishte një shkrimtar që jetoi gjatë, në ndryshim nga Migjeni, për shembull, të cilit ju kput jeta në rininë e tij, apo Gaspar Pali, apo shumë shkrimtarë tjerë të cilët nuk kanë jetuar shumë. Dhe Mjeda, duke jetuar relativisht gjatë, në moshën 71 vjeçare më duket nda nga jeta, ai i pa të gjitha mundësitë që ta segmentizonte jetën e tij edhe për gjyqësinë, edhe për arkitekturën, edhe për punën me fshatarët ku solli për herë të parë veglat moderne të bujqësisë. E shfrytëzoi jetën. Pra, e shfrytëzoi jetën e tij, pra në kuptimin e fjalës nuk i dogje etapat. Nëse mund të flasim me një fjalë trendi sot, siç është djegja e etapave, ai nuk i dogje etapat. Ai pati mundësi edhe me mësu gjuhë huaja. Ishte hiperglot. Hiperglot do të thotë më tepër se poligloti. Pra, ishte një njeri i cili duke dhënë një shembull shumë të madh, jo vetëm si klerik, jo vetëm si poet, por edhe si mësues. Ai ishte një mësues i mrekullueshëm i gjuhës tek shkolla severiane. Dhe nxënësit e tij e kanë përndër dhe një jetën ku e kanë pas gjithë jetën e tyre si gjurmë punën e jashtëzakonshme të Mjedës. Më lejoni t'ju jap vetëm një shembull. Kënaqësi. Po punoj këto ditë
për një libër monografik për Veli Stafën. Veli Stafa është vllau i Qemal Stafës, herojit të popullit tonë, dhe vitet i fëminisë i ka kaluar në Shkodër. Veli Stafa, vllau i tij Qemali dhe vllau i tyre më i madh, Alajdini, të tre, baba i tyre Hasani i regjistroi në shkollën Saveriane. Dhe aty morën edukatën e mirëfillt. Veliu i takoi të ishte nxënës i mjedis. Vetveti u kuptohet gjua shqipe i doli 10, dhe ka një replik, një detaj që Margura Kuqi ka kap shumë bukur, është biseda që bëhet midis Nere Mjedës dhe Injat Zamputit, i cili ishte sekretari i shkollës. Çfarë po shkruani thotë? Po shkruaj thotë diplomen e Veli Stafës, i cili e ka marrë me notën 10 në gjuhën shqipe, diplomin e tij si gjimnazist, si liceist. Afrohet Mjeda i thotë, këtij Veliut notën 10 mos ja vën me bojt zez, po më ja shkruaj me bojt kuqe. Edhe kështu është, kam pa dokumentin tek Serveriane, tek Vili Kamsi. Ata që kanë kuriozitet do të shohin që nota 10 e gjuhës shqipe tek diploma Veli Stafës është vu me insistimin e Mjedës me bojt kuqe. Edhe është këtë shembull për të tregu që sa i mirë, sa i kujdesshëm, sa i vëmendshëm, sa vlerësues ishte Mjeda ndaj studentëve të tij, aq më tepër ndaj nxënësave të cilët kishin një prirje për të bërë nesër shkrimtar, për të bërë nesër shkencëtar. I tillë ishte Veli Stafa, ishte edhe shkrimtar, po edhe mjek, meqenëse sa i studioi në Bologna për mjekësi. Dhe letërsinë dhe gjuhën e mësuar nga Mjeda, ai përdori gjithë jetën e vet me një elegancë tepër të madhe, sepse tek e fundit ishte nxënës i Mjedës. Karakteristikë tjetër e vlerësimit të Mjedës është krijimi i aktiviteteve të përvitshme, siç e ka gjetë mjaft bukur Dominika, vetvetill, i mbështetur nga ministria. Më ka bërë përshtypje shumë si vjet, nuk do t'jap emra, për të vizë zëvendës kryeministja e Shqipërisë, dhe të ligjeroj për Mjedën, u më duk në diçka krejtësisht e veçantë. Nuk më shkon të mendja kurse se si ka mundësi që një ekonomiste tek e fundit, e cila ka një profesion krejt tjetër, të arrit flas aq bukur për Mjedën. Mu kujtues Abrahamiti, i cili thot një studim të tij, Mjeda është bërë pjesë e shpirtit tonë. Pra, mësuesit tanë letërsisë, kaq mirë na kanë mësuar Mjedën nëpër klasën e 8 apo në gjimnaz, sa që çfarë do lloj profesionit të marrin njeriu është në gjendje të recitoj mollat këputu në një degë, 2 qershia lidh një rfan, ku fillojnë kufit e gegët, rrin 2 qika me një nan. Pastaj më pëlqeu mjaft edhe diskutimi i Ministres Kulturës, e cila rahu edhe tek çështja e përkthimit si një aksesor shumë i fuqishëm tek Mjeda. Nuk mund të bëhesh një poet me dimensionet e Mjedës nëse ushqehesh vetëm me folklorin tënd dhe vetëm me kulturën tënde. Poeti që të jetë një poet i madh është një poet shumë dimensional, dhe të dimensione i merr nga kultura huaj, nga tradita huaj, e cila përthithet, siç thoshte një austriak për Mjedën, August von Kral, konsill austriak në Shqipëri, Mjeda thot punon si një blet. Çfarë ka dashur thot August von Krali për Mjedën, duke thënë ai punonte si një blet, thithte nektarin nga shumë lule dhe pastaj përllonte nëpërmjet polenit mjaltin e krijimtarisë tij. Karakteristikë tjetër në këtë aktivitet ishte prezenca e një profesorit shumë të nderuar, profesor Tomor Osmanit, i cili ka një libër të mrekullueshëm për alfabetin e gjuhës shqipe, pastaj për Komisinë Letrare të Shkodrës, dhe më mirë se ai askush tjetër nuk e njihte Mjedën, sepse është i vetmi që ka jetuar në kohën e Mjedës. Pra, kur profesori ishte 2 vjeç, Mjeda jetonte 2 vitet e fundit të jetës tij. Pra, ai që e periudonte Mjedën edhe në Kronës, në kohë, pra. Dhe i rritur, me të ishte profesori i cili majti një temë me të vërtet interesante për kontributin që ka dhënë Mjeda kryesisht tek Komisia Letrare e Shkodrës. Pastaj e mori fjalën një studius tjetër mjaft i mirë, Gjovalin Shkurtaj, me origjinë nga Shkodra, nga Hoti,
po që tani jeton në Tiranë, profesor shumë i nderuar, i cili gjithashtu e shpalosi mjedin në rolin e shqiptarisë. Pra, konceptin e shqiptarisë, mjeda i ka paraprin, kujt? 28 nëndorit vitit 1912. Pra, jepte në poezi atë që realisht nuk ishte në jetë. Ishte taman, poeti është paksale profet. Kështu që ai profetizoi ardhen e shpejt të pavarësisë me fjalën shqiptaria. Karakteristikë tjetër e studiusëve të tjerë ishte edhe një studius nga Shkodra, Zia Vukaj, i cili foli për melosin e poezisë mjedis. Me një eksperiencë që ka nga vite e vite si mësues Ziaj, dhe me një sharm që ka si kritik dhe si përkthys, ai arriti ta dimensionon dhe mjeden duke folur pa letër, e solli tek publiku i thjesht, sepse ka dy mënyra ta interpretosh mjeden, duke studiuar dhe duke shkruar gjithçka në letër për të mos ikur as garma, dhe nga ana tjetër duke e vulgarizuar mjeden, në kuptimin e mirë të fjalës. Fjala vulgarizim nuk ka kuptimin e keq, duke e shpërndar mjeden për ta kuptuar gjithkush. Dhe pastaj vlera e fundit, po do të thoja ndoshta e para e këtij aktiviteti që u zhvillua si vjet, ishte edhe recitimi dhe kënga e grupeve folklorike, dhe nga ana tjetër një koncert me muzikë llome nga Anton Kaftalli. Pra ne kishim kështu, muzikën popullore, folkun popullor, recitimin e mjedis, muzikën klasike, fjalën e njerëzve të pushtetit, do thoj unë, fjalën e njerëzve të shkencës, ishte gjithçka. Pra, nuk ishte asgjë më dhe asgjë tjetër. Për ta mbyll fjalën time, është që ky aktivitet u shoqëruar nga një botim shumë i veçantë, nga botimi anastatik i juveniles mjedis. Për dëgjuesit e televizionit, ndoshta dikujt fjala anastatik i duket pak e huaj dhe e huaj është si fjalë. Domethënë merret libri i botuar 100 vite më përpara, fotokopiohet faqe për faqe, dhe në këtë mënyrë ai vjen i pavjetruar ashtu siç ishte 100 vite më përpara. Në atë kohë. Ishte një veprim shumë i mençur, sepse në momentin kur kalojnë 100 vite për një libër, fillojnë dhe veprojnë agjentet atmosferik. Fillon dhe vepron myku, fillon dhe vepron zverdhja faqes, grisja faqes e kështu me radhë. Ndërsa në këtë mënyrë libri inovohet, bëhet i posaçtypur. Duke sigur rikthyer edhe një herë. Dhe ka një sharm ky libër. Duke lexuar këtë libër, qoftë lexuesi i zakonshëm, qoftë lexuesi elitar, kupton se si ka qenë shqipja 100 vite më përpara, dhe kupton se si ka evoluar ajo. Unë po kam qejf të lexoj vetëm një fragment. Me kënaqësi e dëgjoj. Është fjala për Loken, do lexoj vetëm 4 vargje për të parë se si tingëllon mjeda 100 vjet më përpara dhe se si tingëllon sot. Vetun zbardh e vetun erret, me kryen hi e shumja plak, një dorë karne me i ba flak, për mi votrë kush si aqet. Kanë lviz vetëm 2 fjalë, fjala vetun që është ba vetëm, dhe fjala votrë që është ba votrë. Le ta lexojmë këtë poezi të 1917 në fundin e 2017-s. Vetëm zbardh e vetëm erret, me kryen hi e shumja plak, një dorë karane me i ban flak, për mi votër kush si aqet. Mjeda është i pa revizionushëm, i pa ndryshushëm. Asgjë nuk ndodhi që fjala vetun u ban vetëm dhe votrë u ban votër. Mjeda tingëllon njësoj si 100 vite më përpara, me të njëjtën melos. Ishte shumë e bukur në fakt, ju falenderojmë edhe për këtë që ndatë me ne dhe për aktualitetin e tij në ditët tona. Dominik, për ta mbyllur, ndoshta mund t'japim ne një mesazh që të rinjt edhe të rejat të vazhdojnë ta nderojnë këtë personalitet dhe të ndjekin pse jo dhe rrugën e tij, duke qenë se ai ka qenë shumë anshëm, shumë dimensional, siç e shpjeguam. Po, gjitha këto figura të asaj kohe, të asaj periudhe, unë besoj që janë figura të arta, dhe disa prej tyre janë të papërshtatshëm. Dhe për këtë arsye, ne si popull, ne si dëshirojmë të krijojmë një të ardhme më të mirë, normalisht se
duhet ato piketime që i kanë vu ata, duhet t'i përforcojmë, duhet t'i zgjerojmë, mbas tyre të ndërtojmë identitetin tonë, mbas tyre të marrim edukatën, të marrim shkencën, gjuhën, letërsinë, zhvillojmë. Dhe nëse këto figura nuk studiohen, nuk merren për bazë, përbaltohen, ose objektet e tyre zhduken, e tjera, do thotë se na jemi duke shkatruar vetveten si komb. Sepse ata të cilët i mohun të kaluamën, dihet se ku kanë përfunduar. Sepse zakonisht diktaturat fillojnë me i mohu të kaluamën për me fillu historia nga ata. Dhe kështu kemi rastin edhe kohës së komunizmit, kur Enver Hoxha faktikisht dëshironte që historia të fillon nga ai. Dhe fillonte të mohonte disa gjëra, disa ngjarje, disa figura që ishin të rastishme, sidomos këto figurat që kur është fjala për pjesën e klerikale. Sepse unë nuk them që ata kanë qenë si të tjerët, por normalisht ata kanë qenë dhe të veçantë, sepse e kanë përdikue, e kanë përhap dhe botën shpirtërore. Dhe bota shpirtërore është e rëndësishme për një studius, për një poet, është e rëndësishme për ndoken që do të arru identitetin e tij, dhe rujtja e identitetit i do gjitha këto formate. Dhe po të ndodhi, po veprojnë ndryshe, atjerë normalisht se gjanat atjerë do të qalojnë, do të ecin ma keq. Dhe pikërisht këto figura unë jam që të ma tepër të studiohen, të thellohen dhe objektet e tyre të merren e të shpallën monument kulture, të afrohen rreth tyre dhe brezat e ri, siç për shembull në qendrën Ndërmjetës ku jam unë aty, vinë nxënës të shkollës fillore dhe gjithëherë me kënaqësi shkoj atje, u shpjegoj, vinë student, dje kanë qenë dhe nga katedra letërsisë, kanë qenë studentë nga Universiteti ynë këtu, kanë ardhur, kanë dëgjuar, të thotë që duhet bëjmë çmosin që brezat të ri t'ja u afrojmë këto figura sa më mirë, sa më lehtë, t'ja vlerësojmë dhe t'ja u bëjmë sa më të kapshëm për ta. Dhe në këtë ditim, për shembull, unë kam realizuar dhe 2 filma dokumentar që përket qendrës Ndërmjetës, do thotë, njëri është i kushtuar poetit Mjeda, Andra Jetës, ku kam realizuar me personazh dhe me figuranta, që sa më lehtë dhe në mënyrë vizive për ta kuptuar njerëzit edhe nëpërmes medjes vizuale. Pastaj është realizuar 2015 dhe tjetër dokumentar ndërtuesi i fjalës dhe veprës për poetin Mjeda dhe qendrën e Ndërmjetës. Pastaj normalisht ne edhe botojmë pikërisht për ta publikuar, për ta përhap sa më tepër Mjedën, publikojmë dhe revistën Metodologji botojmë. E kemi botuar 4 numra deri tash, kur çdo gjë që ka për Ndërmjetën duhet të botohen te. Dhe gjitha këto, po them, i bëjmë që brezave të ri t'ia afrojmë Ndërmjetën. Dhe kështu duhet veprohet edhe për të tjerët, edhe për poetë të tjerë, letrarë të tjerë, studiues të tjerë, të asaj kohe, sepse po u shmangëm këtyre atjerë, është, po themi, jeta jonë është pa një perspektivë. Dhe atë gjë nuk e dëshirojmë, por jeta, shteti, kombi duhet të ecë përpara dhe gjithherë duke u mbështetur në këto shtylla të cilat kanë qenë të ndritura të papërësishme për kombin tonë. Leoni t'ju përgëzoj për punën që ju bëni, është me të vërtet për të vlerësuar dhe Leoni t'ju falenderoj që ishit sot pjesë e këtij paneli. Të bëjmë vetëm njërin me shumë qefi, kam krenari, që në qytetin tonë është një shkollë nëntëvjeçare që mban emrin e poetit Mjeda. Dëshon veçanti të përshëndes të gjithë nxënësit e kësaj shkolle dhe të gjithë mësuesit e kësaj shkolle që emrin e poetit Mjeda ta marrin lart dhe nesër nga xhiri i tyre le të dalë një poet që të vihet në garë të Mjedës. Nuk garantoj që do t'ja kaloj, po ama uroj që të vihet në garë me poetin Mjeda, emrin e cilit mban shkolla e tij. Do të ishte bukur shumë. Faleminderit, ishte kënaqësi e veçantë ju kisha këtë mëngjes në studio, ndërkohë që për të gjithë ju teleshikues që na keni ndjekur, mos harroni që ne vim sërish të hënën me të tjera gjëra interesante. Folëm sot për ditët e Mjedës, ditë më të bukura se kaq, nuk besoj se mund të ketë. Faleminderit.
kompleksi turistik Velipoja Grand Europa Resort. Gigant